U përshëndes të gjithve nga zemra. Jemi në prag të shënimit të fesës së falënderimit që quhet Darka Lames. Perëndia ka urdhëruar popullin e Izraelit përpara mia vitesh që të shënohet festa e korrave dhe të vjelave për çdo vjet. Ne jemi mirënjohës e nderuës si vendi i Kosovës që edhe kësaj here, si kish protestante këtu, të mblidhemi për të shënuar Darkën e Lames. Kjo në fakt do të jetë darka më e madhe që organizohet në Kosovë. Disa qindra persona kanë shprehur dëshirën për të bërë pjesë e kësaj darkës. Ne duam i kujtuar si vend, si popull, si njerëz të Zotit, bekimet e tij që ai ka dhënë në jetën tonë. Falënderit shumë, u presim, Zoti ju bekoft.